Faleminderit Arbresh, marrim informacionet e fundit edhe nga Aleppo Saviqi, të cilat ne i sjell në linjë të drejtë për drejt gazetarja Arlinda Sejda. Mirëmbrëma Arlind, a ishte qetë gjatë ditës, por edhe në këto momente në Aleppo Saviqi. Përshëndetje Mustaf, po edhe dita e sotme në Aleppo Saviqi u përshkrua e qetë me protesta si kur ditëve të tjera, mirë po pa reagime sidomos ndaj medieve. Ajo se çfarë pam gjatë gjithë ditës ishin kërkesat e grupeve të sërbëve që po qëndrojnë pranë komunës së Aleppo Saviqit drejtuar këforit që ta braktisin këtë vend. Këfori, do të thotë këfori amerikan i cili po qëndron gjatë gjithë kohës këtu, dhe po ashtu kishin kërkesë që edhe policia e Kosovës, njësit speciale që po të qëndrojnë brenda komunës, ta lirojnë këtë vend në mënyrë që këta qytetarë të cilët po qëndrojnë si pas tyre me ditë të tëra para komunës, të largohen dhe gjithë qka të rjedhë në qetësi. Edhe në këto momente, situata në Aleppo Saviqi, përkatësisht këtu afër komunës, po përshkruhet e qetë. Falenderoj Arlind, zveçan.